gjetur që ndihmon fuqishëm në rigjenerimin dhe në të qelizave të dëmtuara, vaji farës së zezë jep efekte të mrekullueshme në përmirësimin e funksionit të mëlçisë, ose kur ajo ka filluar që të dëmtoj dhe të humbasi funksionin e saj. Kemi dhe një recetë për duke përdorur farën pra e zezë. Ka shumë njerëz që në mëngjes mund të ngrihen si të lodhur, si të kputur e kështu me radh, nuk mund të pretendojmë se kjo kur do të ne japi ndonjë rezultat. Sepse duhet të shkaku 100%, por 60-70% pa gjetur shkakun, sindromi i lodhjes së kronike, ajo drobitja në mëngjes, zgjidhen shumë lehtë me këtë mjaltin, një lugë çaj, vaj fare zezë, një lugë çaj, i hedhim të dyja, i tresim në një gotë ujë dhe i pim. Kjo çfarë do të na bëjë? Janë që të dyja antioksidantë të fuqishëm, kemi marrë nëpërmjet tyre aminoacide organike dhe do të më japi atë mrekullinë që organizmi